Nisni për një herë. Jemi në janin me kaluan janë 78.000 trafora. Vendreta, ke vend? Arsel, më salim unë njës, pa shkuar iku dhe pak. Puna më fuzë më lua. Po, ashtë i njerin. Mua, më sështë i li. Më si jep, i vendret. Si, e ka nije? Ce? Si kështë të një gjithu? Hadë litet. Ce? Që? Që shushtra e lirë? Se ki mirë. Të mdo këtë. Ja, na e lashtë jo mirë, zi. Ja ma po... Alo? Papuqen, papuqen! Aha! E kini me. Hajde Maki! Go Maki, mu go! O, lëpata! Hajde! Lëpaten e ki mas... mas kajakut. Mas kajakut e ki. Papuqen as di. Se një papuqet e mbirut. A din ti? Se një papuqet e në këmbirut e në përpara. Po. Besa mirë ke, po. Qantën e pas kjo papuqa që ato. Të një gjithuje? A. A? GoPro, a? Po. Këtë kapë edhe ma apër, vishë durënd. Pse si shtina papuqet për para, burë? Po, e ka të trime. A ne dëmë shtitën? Ha? Hajtë, mire. E, qip. Që ta thejnë që nga ujë? Në ko, mire. Lema që shtu. Prit edhe pak. Më ishme i për vajtë. E ka mirë, vajtë, që vajtë me? Arë në poten. E, mirë. Në poten. E. Visar. Hey. Fol. Do me koçit. Po. Se kthe kështu. Dica, kështu. Kjo po rreka ashtu. Kështu. Mos është. Ajo, uj, përshamë me trapi, anas, si nga është të trotullar. Gjizi, tha. E kje që si me mshelë qëto? E kje gjënë të? Me të kapuqet. Ata ma kjo rëtullu, me sa përin kështu. O ka tutet? Jo, po elshej vetë kështu kajakun i rike anash. Musë mush me oj. Thua. Ta shikëshim. Eri,
Epi me të djathën. Epi me të majtën, epi me turr. Fill për me dal knej, epi të shumë. Epi me të dyat. Ma shumë me të majtën epi, me dal knej. Jep jep me të majtën veç, me të majtën. Tash me djathën. Bravo. Mirë, mirë. I ca kështu mos kisha të syzash aty. Atron. Mu. A eci, ma dojmë e prita. Që ishe, që ishe po tani. Dhe i lak nuk ka pak së rëp, fort po tërka një. Nuk ka pun në letë, jo. Mirë më lak njërë. Eri, që të gja? Që të gja? Jo, kështë e ofto, kështë fa, dikta veç. Qëve, nësë të të dhe mu rëtullua. Si? Nësë të të dhe mu rëtullua, lica mësë të rëtullua. Jo, jo, jo. Më nuk ta si ka me kanë një shma ma tragjike, po. U kuje një argat? A eci ma jua? Ta moj? Qëto? A fladite? E, a i gjetë papushen? A do mishti të në? Shëzysht? Po po mirë është. Po dhe, e mështra që është shumë mirë. Po? Shkoni ty është një ato, zvani gjatë, dhe është me i dhanë me poci, me dhanë. Në më kam një dhanë të dhora. Në më vendu, në vendu rrë të vërë djetë. Gjarë, lagi ka pak komë, që pa shëtë. Dhe që është në fiqë. Dhe ka i të të dhërë, ha? Shka me i shumë. Në në të dhërë. Në në të dhërë. Në gjarë. Dhe, ajde në i këto, ajde në i këto. Po më e shtra jo? Mune e biti i kem pun t'mir. Gjithi qka? A shumë t'urdova? Këm pa, thash. Ku kur t'syri, kesh oj balen. Mrapa ku i kam t'vore. Thash pa kur ka nash balen e të ndjus? E ka nash. Pësi është zove. Kur? Kur t'u syri dhët? Po, këta. I kem. Shka kesh koriku. Kur mire koriku. Pra rrëma me ma dhe jeku ma shumë. Po këtë i trash. Ju vetë shkopion një... Qka bëjë më? Mas riku. Kesh e riku njep ma shumë njep i vetë. Më që këmi më sotë. Apa që bërë plej.
Bua si! Kocit tash, kocit. E shë, jepi kështu. Kështu, ha? Jepi mas. Me, vish mi këthi këtu, apo? Jo, jo, i këthe kështu. Vish e nol. Ti, a rëzullove shtar? Jo, jo, mësë kështu. Ja këthe kështu. Vish ja këthe nol në tjetër. A, okej. E nol ma mirë. E, atere e këta bua. Ej, kështu. O qartë, o qartë. Se, për me këthujen të majt, është të majt, kështu. Për mas, ndjash. Që me dritin. Ha, ha, ha. Ka përshkojm? Kurasa ty! Ka kemi më shku? Ua, ma ki! Mirë, s'o kes? A unë mas, unë para ti? Hajde ti! A i këtu ma ko, pore? Ma shumë vendrut, ma shumë! Po hi vendasin sa morë. E ka mune? Po po. Ti? Ti? Provo në herë? Ha? A je kanë në herë? Ju. Kur? Kur? Në kajak? Në kajak ju, amo stand up paddling e kësi sana. Zdi e din qka është? Fryt me arë, e kini që si, amo ajo është pak ma e romë balonës. Gjora, jepi, jepi! Jepi ma shumë në të rejë, për të lojë. Ma, veç jepi! Opa. Opa. Uf. Umushoj. Aç. Ruju, ruju. Pra, është dhipi? Është dhipi. Në qonë ta? Ha, shkot. E të mojt, këtë mirë, shtë mirë. Shotë, mojë.
Shoh shpesh ftoftit se një ndhimtën. Po, a? Po, të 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 Që mbogël. Dëshit më fladit. Mbogël. Jo, pa këtë dhe që. Ha, dhe si këni punë? Riko, që në është ajo? Qëllo? Zezë, ha? Në ditë, s'po. Qo, njajtë? Ujë bërë, kam dhe. Më këmë qëtë në ujë shumë, bërë. Se i ronë. Po që tu ke... Jo, se ti që të kam cinca marë, bërë. Qëllë të jetë? Që në kemë të jetë, Në që kemi dhejtë për atë punë, po janë do vese. Kjo veni me i keqë, beson me. Apo? Ske, ta është edhe një ven më aposht, kina me shdrit. Cili është e ven? Që atë në rrurë, për te jure. Për te jure? Po. Dukët një atë që kina me pas në vërë. E, dhe jetësi. Pa nisëm ka da dojnë. Në që të rast të jetë ma shumë. A du se? Po, mos me të marrë... Që atë ku ka kesë se qurë qurë shpësil ka ujta, që? A, po që të kam thanë, që të si cilë, dhe pi dionde. E kja është si një me ka grushin. Grushin? Që edhe që të rrotullua? Po, gjega o rrotulluaj në kjo. E kjo e kjetë që si... Pa dhe rami e burë. E shë, ka pa një gjega atje. Në ka shë atje me shkuve këm pa gjegën ka... Mullak qonë të e? E, e ka një qëza? Po,